Lirisht fluturimi është ndjesia që kam çdo ditë, që shkëputem nga toka, nga rregullat. Kur qielli të ishte një zë, do më përshëndeste me lëvizjen e reve drejt meje dhe kuptoja shumë bukur çfarë donte të thoshte. Filmimi dhe fotografimi konsiderohet shooting me syrin e Zotit. Aroma që më kujton fëmijërinë është aroma e trëndafilave, aroma e luleve në përbaçet e shtëpive. Çfarë nuk do falje kur? Mos mirënjohje. Mirërimja e absolut është kur ke shumë të ardhura dhe nuk i gëzuar. Çfarë nuk do doje të harroje kur në jetë? Prindërit. Vdekja është një moment shumë interesant i jetës, është pjesë e pashmangshme dhe njerëzit do të shkojnë gjithmonë të lumtur drejt saj. Alket, mirë se erdhe në Bërto. Mirë se ju gjeta. Cili është virtyti që vlerëson më shumë tek një njeri? Në karakter sinqeritetin dhe mbi të gjitha të qenurit i sjellshëm, i respektuar, i edukuar dhe të kesh një nga virtytet që unë e kam për zemër, të jesh mirënjohës. Tek bashkëshortja jote, çfarë cilësie admiron më shumë? Sinqeritetin, mirënjohjen dhe respektin për njëri tjetrin. Një cilësi që ti ke, por nuk e tregon shpesh. Nuk flas njëherë në vetën e parë. Çfarë do të thotë liri për ty? Lirisht fluturimi është ndjesia që kam çdo ditë, që shkëputem nga toka, nga rregullat. Pra, mbi të gjitha kam atë pjesën e shpërthimit në ajër, ku nuk zbatoj ligjet edhe rregullat që ka toka poshtë. Në cilin moment e ndjen më shumë përgjegjësinë e të qenurit baba? E ndjej kur nuk jam afër familjes, por gjithmonë kam respektin e bashkëshortes time dhe gjithmonë ajo më kupton për atë që bëj, kështu që por jam gjithmonë me mendje dhe zemër edhe kur nuk jam me ato afër. Në çfarë rasti gënjen më lehtë? Kur gënjej më lehtë, kur problemi nuk është i rëndë, nuk është problemi i madh, kështu që për të kaluar një situatë, thjesht çështje rutine. Çfarë nuk do falje kur? Mos mirënjohje. Çfarë ndjesie të jep fjala shtëpi? Shtëpi është pjesa më e shenjtë e njeriu, siç është familja. Shtëpia është foleja e zogut. Ajo e ngrohtësin me ato thjeshtësitë që ka. Cila është ideja jote e lumturisë absolute? Unë them gjithmonë që fluturimi është flirt plus 1. Lumturia absolute është kur ti ke kohën tënde për të bërë atë që do, për të kesh në harmoni gjithë pjesët e familjes, punës dhe të gjithë atyre që ke afër. Po mirërimi absolut? Mirërimi absolut është kur ke shumë të ardhura dhe nuk i gëzuar, nuk i lumtur. Në cilën epokë do të doje të kishe jetuar, përveç kësaj tani? Jam shumë... do doja të kisha bërë këtë profesion që bëj tani para viteve 90, edhe se ishte e pamundur, por do më pëlqen që të isha pjesa arkivore e zhvillimit të vendit. Aktualisht nëse nuk do të kishe këtë profesion, çfarë do të bëje tjetër? Do bëj agjenci turistike, edhe pse edhe mund ta bëj tani, po do më shkonte mendja që të bëja agjenci turistike për guida dhe për futur turizmin outdoor, po edhe pjesën e trashëgimisë. Do më pëlqente shumë. A ke një hero, një njeri ideal? Tek pjesa duke llogaritur që njeriu ideal kam Timat që nuk jeton më, po pjesën e profesionit kam njëri që jam inspiruar, që është Arthur Bertrand, fotograf francez, i cili në sajt të veprës së tij unë fillova të bëj dhe fluturim, fotografimin nga ajri që ta përkthej në volume. Arthur Bertrand ka qenë i pari që bëri Words from the Air. Po një hero imagjinar? Gjithmonë një hero imagjinar. Ne jemi rritur me doktrinën komuniste dhe gjithmonë herojt ishin ata që binin në luftën e dytë botërore, po tani hero imagjinari imi nuk kam. Aroma që të kujton fëmijërinë? Aroma që më kujton fëmijërinë është aroma e trëndafilave, aroma e luleve në përbaçet e shtëpive, që ishte pothuajse bio, po mbi të gjitha e zarzavateve që nuk i shihoj më ato aromat karakteristike që kishin atë kohë. Tingulli që të qetëson më shumë?
Violina, se edhe unë e përmend gjithmonë shpesh që fluturimi është violina e ajrit, sidomos ajo që bëjmë ne. Në cilin moment ke qarë dhe nuk e dashur të shoh askush? Nuk qaj shpesh, por janë 2-3 momente që ndoshta kur më la i matë. Nuk e kam mbajt veten, po jam shehur që mos a shohin të tjerë, pak në fëmijët e tjerë që jam prekur. Çfarë nuk do doje të harroje kurrë në jetë? Prindrit ato që më kanë lindur dhe rritur dhe më kanë çuar deri këtu, nuk janë kurrë. Një mëkat ose gabim që ke bërë që të është kthyer në mësim? Gjithmonë ka pasur respekti për një partner ose për një partner ose kjo është e rëndësishme për njëri. Sinqeriteti. Çfarë ke mësuar më shumë nga qielli? Fluturimi është dhurata më e madhe që i ka bërë qielli tokës, në fakt, dhe unë e prek atë. Kam qenë nga të parët që kam prek Shqipëri, por kam mësuar që me fluturimin duhet të jem gjithmonë i respektueshëm dhe sidomos me gjithë njerëzit poshtë. Qoftë të pasur, qoftë të varfër, qoftë në nevojë, të gjithë duhet i trajtoj njësoj dhe gjithmonë kam atë në shpirt që nuk bëj dallime për ato që takoj, sepse puna ma do që shkoj në gjithë Shqipërinë në lëvizje. Vendi yt më i shenjtë në Shqipëri? Adheu, nuk mund të, dhe jugu dhe veriu janë gjitha njësoj dhe shumë e vështirë për mua që të specifikoj. Specifikimin e kam pak problem, nuk mund ta them sepse i gjithë vendi përkthehet në bukuri dhe përkthehet në specifikat ndryshme që nuk i ka një vend tjetër, po i vendit, po i Adheut. Për çfarë të doje që njerëzit të kujtonin pas shumë vitesh? Unë po bëj volume fotografik për që të më kujtojnë si ka qenë Shqipëria në ato vite që unë kam punuar dhe ky është objektivi kryesor, që të lëj një gjurmë në arkivën e historisë vendit, qoftë me filmime, qoftë dhe me botime. Botimet besoj se i përkasin periudhës fillim shekullit, kështu që do jetë është një dritare dhe një gur i çmuar për breza, sepse tash ato nuk kanë vlerë shumë, po duke kaluar koha, sigurisht që ato do kenë vlerë shumë më të madhe historike, gjeografike dhe arkivore. Nëse do takoje veten si fëmijë, çfarë do i thoje? Do i thoja që ta kishe menduar më përpara që të fluturoje që në atë kohë se të kishe marrë një drejtim tjetër në jetë, komplet. Sikur qielli të kishte një zë, si do të përshëndeste? Sikur qielli të kishte një zë, do më përshëndeste me lëvizjen e reve drejt meje, do e kuptoja shumë bukur çfarë donte të thoshte. Me ato rreth e vogla, nga rreth e vogla deri te rreth e mëdha që mbijnë përballë. Kur fluturon, e ndjen veten më afër me Zotin apo veten? Me veten, respektoj veten gjithmonë atë kohë, kur jam në ajër, po mbi të gjitha jo ke Zoti, sesa edhe ke pjesa e shoqërisë poshtë. Kjo është shumë e rëndësishme, që ti përcjell pastaj më të mirën në asaj që bëj. Beson se Zoti flet me njeriu në heshtje apo në pamjen që njeriu sheh nga lart? Filmimi dhe fotografimi konsiderohet shooting me syrin e Zotit, pra vjen një dimension tjetër i të parit të gjithçkaje nga lart, kështu që le ta kemi këtë metaforën e bukur, syri i Zotit që ti përmbledhi të gjitha se çfarë përcjellur nga pjesa e asaj që bëj. A të frikson ideja e vdekjes apo të ndriçon? Jo, vdekja është një moment shumë interesant i jetës, është pjesë e pashmangshme dhe njerëzit do të shkojnë gjithmonë të lumtur drejt saj. Nëse do mund të fluturoje një herë të fundit, ku do shkoje dhe kujt do t'i flisje në heshtje? Gjithë atyre që nuk janë më sigurisht, por këtyre që janë nuk do i flisja, po do i leja të kuptonin që duhet vazhdojnë fort, siç e kanë kuptuar deri tash për të ardhmen. Cilat janë mendimet që të vinë ndërsa je duke fluturuar dhe cili ka qenë mendimi më absurd? Po njeriu kur fluturon, si e thamë dhe më përpara, kërkon që të shmangi ato rregullat e tokës, të jetë më i lirë edhe të jetë më rebel në ajër. Sigurisht që ekstremi është pjesë e atij që është gjithmonë në ajër dhe gjithmonë kërkon të bësh diçka pak më ndryshe se
herën e kaluar, kështu që gjithmonë je në kërkim të diçkaje që poshtë pastaj do duket diçka abstrakte. Nëse jeta jote do të ishte një hartë ajrore, cila zonë do të ishte ajo e ndaluar? Zona e ndaluar është një zonë që nuk t'jep asgjë, në ndjesi, nuk t'jep asgjë në shije, nuk t'jep asgjë në kur e prek apo kur i shkon sipër. A ka ndonjë vend në Shqipëri që është më e bukur nga toka sesa duke e parë nga lart? Gjithmonë ndjesia nga lart t'jep një dimension që ti pastaj kur zbret poshtë, thua, prandaj që e ka kaq e bukur se nga lart është shumë e bukur. Mendoj që syri i Zotit gjithmonë jep diçka më plus se sa pjesa poshtë. A ka ndonjë foto ajrore që e ke realizuar dhe nuk e ke ndarë me askënd? Kam disa foto të problematikave që nuk më pëlqen t'i botoj, që janë problematika të mjedisit apo të ndërhyrjeve të ndryshme urbane por i mbaj për vete në arkiv. Ndoshta një ditë do duam. A është vështirë t'i dorëzohesh një gruaje kur gjithë jetën ke qenë në lartësi? Duhet pyetur pjesa tjetër, por kam përshtypjen që është më e lehtë për partneren, sepse kur vim adrenalinën, qoftë unë, qoftë çdo njeri që fluturon, besoj se është situatë pak më ndryshme. Çfarë lloj vjerri do doje të mos ishe kurrë? Koncepti vjerë hiki nga para viteve 90, është diçka tjetër e re. Tani nuk jetojnë gjithë më, shpresojmë që gjithë njerëzit mos jetojnë në një familje, në një trup, në një shtëpi. Kështu që edhe koncepti vjerë tash është derivuar shumë dhe zbutur si koncept i fortë. Fjala vjerë. Alket gjithmonë je identifikuar me një stil ndryshe. Sa rëndësi i kushton imazhit? I kushtojnë fakt rëndësi edhe pse duket nuk ka shumë përkushtim për ta mbajtur. Normalisht një bandanë e zezë në kokë. Kam filluar që të vendos këto gjërat e ftohta, varset e turkezit që e kam admiruar si gur. Dhe i kam janë mbi 10 që kam qafë edhe këtu në përduar. 10 që ke aktualisht? Po bien ndonjëherë kur çohem nga gjumi, pra tregojnë që flem me këto. Se më kam bërë një pyetje një herë që ti natën këto i heq besoj po, edhe unë i thash po. Tek komodina, që është një gotë ujë dhe ilaçe, imagjino tash një njeri që nxjerr një nga një, do 2 orë që të heqë gjithë këto t'i vendosi aty të flej, përse të çohet prapë, gjithë t'i vendosi. Kështu që unë flej me këto. I heq? Jo, këto janë pjesë të trupit. Jo. Ja, këto janë. Ku i ke marrë ato? Po, disa janë dhurata, disa i kam marrë në Azerbajxhan, kur kam qenë për librin atëherë që bërë Azerbajxhan from the air. Ishte vend që guri ishe i ftohtë i turkët, origjinale dhe që atëherë i kam ndoshta nga të parët që i vura, pastaj më dhuruan dhe varse tjera, po me këtë lloj guri, po të shohin janë gjitha varietete të gurit. Kuptimi, një fuqi të veçantë ky lloj guri? Jo, më japin atë qetësinë, me të drejtën, më japin qetësinë. Edhe ndjej gjithmonë kur më japin diçka dhe e shoh që është guri ngrohtë, nuk është origjinal. Kështu që kujdes. Pse gjithmonë me të zeza? Po, e kam pasur pasion si ngjyrë, edhe them është një nga ngjyrat më fisnike. Më pëlqen ta kem zezën, edhe nuk vesh më ngjyrë tjetër, ka vite. Besoj aksesorit më i pandar është shamia. Shamia, bandana, po. Bandana dhe u bë që nga viti 2004-2005 që unë e mbaj në kokë, kështu që është pjesë e lukut. Kështu që nuk por gjithmonë kam vazhdoj kokën, domethënë flokun e qedh gjithmonë një 2-3 ditë që t'jetë flet, që unë kur të vendos të mos ketë format ndryshme. Një tjetër detaj shumë interesant janë orat që ti mban. Aktualisht ke 3 ora. 3 ora se cila nga këto ora shënon të njëjtën orë? Çfarë thash në intervistë që mirënjohja është një nga virtytet më të mëdha që duhet ketë njeriu. Kur më bëjnë dhurata orat nuk mund t'i lë në komodin. Domethënë çdo person që të dhuron vazhdosh do shtosh orat. Po, do i shtoj. Po të më dhuroj njëri do shtoj një tjetër këtu, 4. Më tepër nuk mbaj. Jo, kjo është orë që shumë specifike dhe shumë e saktë nga lartësi madhës, në altimetër. Që mund ta ketë dhe kjo, po kjo është shumë specifike. Këtë e mbaj sepse më duhet kur dalë sidomos në mbi 2000 metra,
më ndihmon. Kështu që e kam të pjesë. Dhe këto pastaj janë dhurata. Sa mund të guxosh jashtë stilit tënd të veshjes? Për shembull një darkë formale me një kostum. Është të mërshme. Imagjino të vetë sipër kësaj, të vetë një këmish dhe sipër këmishës të vetë dhe gravata, ku do shkojnë këto, unë nuk mund t'i heq këto, kështu që kjo është diçka alarmante. Ke një sy estetik ndërkohë që shet dikë tjetër, të bien në sy veshja, jep kritika, sugjerime, mendime? Jo, një nga virtytet e mia në fakt se janë në karakter, unë jam njëri estet. Edhe t'jesh estet është i çik quhesh si manjak, estet, se do të komentoj çdo gjë që shoh ke tjerët, po i komentoj me veten, nuk i transmetoj. Gjithmonë kur shoh një njeri, e shoh në veshje, pastaj del karakteri, pastaj del lëvizja, pastaj del sjellja, të gjitha zbërthehen në një element i vogël. Aktualisht nga trendet e modës, çfarë të pëlqen dhe çfarë nuk do ta pëlqeje kurrë? Nga moda më pëlqen thjeshtësia ke meshkujt, ke femrat është e lirë që të bëj ekstravagancën, të bëj çdo evolim në look, i lejohet, ke meshkujt do pëlqen dhe më pëlqen të jetë sa më thjesht në estetik. Alkes, shumë faleminderit. Rofsh.